Deklarata e Presidentit afirmoi realitetin e tanishëm dhe historik të Jeruzalemit si kryeqytet i Izraelit. Shtetet e Bashkuara pranuan të vërtetën e thjeshtë se Jeruzalemi është qendra e legjislaturës, kryeministrit dhe Gjykatës së Lartë të Izraelit. Ne do të vazhdojmë të punojmë për paqen, një proces që shpresojmë që do të ofrojë rezultatin më të mirë si për popullin izraelit, ashtu edhe atë palestinez.